Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić vlerësoi se në zgjedhjet e 23 prillit në veri të Kosovës nuk do të marrin pjesë më shumë se 100 serb. Ai tha se njerëzit nga Perëndimi po bëjnë cirk sepse mendojnë se mund t'i bëjnë me forcë serbët që ta duan Kosovën e pavarur, duke detyruar ata të marrin pjesë në zgjedhje. Sipas tij, askush nuk do të dalë në kontenjerët e policisë për të votuar. Ai tha se serbët do të mbijetojnë në Kosovë dhe se do të vazhdojnë ta duan të vetmin shtet që kanë, e që është Serbia. Të dilën 23 prill, zgjedhjet e parakoshme lokale mbahen në komunat Mitrovice Veriut, Zubin Patok, Zveçan dhe Lepo Savic, të gjitha të banuara me shumicë serbe. Lista Serbe, partia më e madhe e serbëve të Kosovës, ka refuzuar të marrë pjesë në to dhe u ka bërë thirrje qytetarëve në veri që të bojkotojnë procesin. Lista Serbe, partia më e madhe e serbëve të Kosovës, u bëri thirrje serbëve nga veriu i vendit që të bojkotojnë plotësisht zgjedhjet lokale të planifikuara për të dielën më 23 prill. Në deklaratë thuhet se kjo parti i bën thirrje të gjithë popullit serb që të qëndrojë qetë të dielën dhe të mos bjerë prej provokimeve të regjimit Albin Kurtit. Qëllimi vetëm i të cilit si sta është dobimi i serbëve nga veriu. Në deklaratën e asaj po ashtu thuhet se kryeministri i Kosovës Albin Kurti dëshiron të pushtojë komunat e veriut të Kosovës përmes kryetarëve pushtues. Për asnjërin prej këtyre pretendimeve listës serbe nuk solli ndonjë provë që do t'i mbështeste ato. Serbët duhet t'i shikojnë me përbuzje të gjithë ata që planifikojnë të dalin dhe të marrin pjesë në këtë proces të paligjshëm zgjedhor, që është kundër interesave të popullit serb, tha lista serbe. Të dielën e 23 prillit, zgjedhjet e parakoshme lokale mbahen në komunat Mitrovice Veriut, Zubin Patok, Zveçan dhe Lepo Savic, të gjitha të banuara me shumicë serbe. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti u ka bërë thirrje qytetarëve me të drejtë voti që të votojnë. Në një deklaratë dhënë në Radio Europa e Lirë, ambasadori amerikan në Kosovë Jeffrey Hovinier ka thënë vërejtje se të gjitha përpjekjet për të penguar mbajtjen e zgjedhjeve përmes kërcënimeve apo përdorimit të dhunës do të përballen me dënimin e fuqishëm të komunitetit ndërkombëtar. Veriu i Kosovës vazhdon të jetë një pjesë ku provokimi dhe mundësia e tensionimit të situatës është mjaft e madhe. Njësoj është edhe këto kohë të fundit ku në prag të zgjedhjeve lokale në veri ka shumë debate, reagime dhe thirrje nga më të ndryshmet. Në datën 23 prill pretendojnë të mbahen zgjedhjet në katër komuna në veri të Kosovës: Mitrovice Veriut, Zveçan, Lepo Savić dhe Zubin Patok, në të cilat ka refuzuar të marrë pjesë subjekti më i madh politik serb në Kosovë, Lista Serbe. Në lidhje me gjithë këto zhvillime, në një prononcim foli eksperti austriak Günther Fellinger. Fillimisht ai kritikoi ashpër vendimin e listës serbe për mos pjesëmarrjen në zgjedhjet dhe bashkëpunimin me Vučić. Asociacioni i komunave me shumicë serbe në Kosovë është dakorduar nën patronazhin e Bashkimit Evropian për themelimin e tij tani e kërkon Rusia. Asociacioni i cili për 10 vitesh është shkak i përplasjes midis Kosovës dhe Serbisë, mund të jetë temë diskutimit në New York, përkatësisht në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Këtë e ka paralajmëruar ambasadori i Rusisë në Beograd, Aleksandr Bocan Karshenko. Ai ka thënë se vendi angazhohet për një diskutim produktiv për thelbin e problemeve, që janë vërtet akute për serbët duke përfshirë edhe formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Rusia antare përheshtme Këshillit të Sigurimit me të drejtë vetoje e ka marrë kryesimin një mujor të këtij organi në muajin prill. Kryesimi i saj përkon në seancën e rregullt për Kosovën e caktuar me datë 27 prill. Bashkimi Evropian ka thënë më herët se do të kundërshtojë çdo keqpërdorim nga Rusia gjatë udhëheqjes së Këshillit të Sigurimit. Ardhja e Rusisë në krye të Këshillit të Sigurimeve të OKB-s është e denjë për një shaka të 1 prillit. Pavarësisht se është antare përheshtme e Këshillit të Sigurimit, Rusia vazhdon të shkel thelbin e kornizës ligjore të OKB-s. Ka thënë përfaqësuesi i lartë i BE-s për politikë të jashtme dhe siguri Josep Borrell. Rusia është në sanksion nga Perëndimi për shkak të pushtimit të Ukrainës që ka nisur në shkurt të vitit 2022. Deri më sot mijëra civilë janë vrarë në Ukrainë, miliona janë larguar nga shtëpitë dhe dhjetra qytete janë shkatëruar. Bashkimi Evropian tha se Kosova dhe Serbia kanë detyrë që ta bëjnë prioritet kthimin e serbëve të Kosovës në pushtetin lokal. Policinë dhe gjyqësorin dhe njëkohësisht të bien dakord për një rrugë përpara që është gjithëpërfshirëse, e drejtë demokratike dhe paqësore. Zëdhënësi BE-s Peter Stanuri përsëriti zhgënjimin e vendeve anëtare të BE-s për mos pjesëmarrjen e serbëve të Kosovës në zgjedhjet e parapara për 23 prill në katër komunat në pjesën veriore, por kërkoi nga të dyja palët që të tregojnë përmbajtje. Është shumë zhgënjyese që lista serbe që përfaqëson serbët e Kosovës ka vendosur mos të marrë pjesë në zgjedhje lokale të planifikuara për 23 prill në katër komunat veriore, pavarësisht se zgjedhjet janë shtyrë nga 10-tori në prill dhe afati për të kandiduar është shtyrë gjithashtu. Sigurimi që zgjedhjet të zhvillohen në kushte paqësore është thelbësore dhe BE-ja u bën thirrje të gjithë palëve të ushtrojnë përmbajtje, tha Stanu. Pothuajse të gjithë subjektet politike serbe janë tërhequr nga zgjedhjet e 23 prillit, të rishpallura nga presidenti Osmani. Analisti serb Dušan Janić vlerëson se është keq që nuk është gjetur një gjuhë përbashkët për kthimin e listës serbe në institucionet e Kosovës, derisa e shëdhe si lëvizje të gabuar tetimin e qeverisë për të mbajtur zgjedhjen e veri dhe pa përfshirjen e kësaj liste.
Janić ka thënë se ai është në mesin e atyre të cilët e konsiderojnë që fatkeqësisht nuk është mirë që nuk është gjetur një gjuhë përbashkët dhe që nuk është bisetuar as nga shtetet e Kuintit e as nga Prishtina e Beogradit, sepse lista serbe është larguar nga institucionet me një vendim të njëanshëm të kthejnë në këto institucione. E kuptoj se lëvizja për të organizuar zgjedhjet është një tentim i pushtetit në Kosovë që të tregojë se shteti funksionon dhe se nuk është krijuar një vakum institucional dhe i sigurisë, por friksohem se gjërat nuk qëndrojnë kështu. Mendoj se këto zgjedhje nuk do të kontribuojnë për të përmbushur këto vakum institucional në veri, ndërsa në të njëjtën kohë do të shkaktojë disa tensione të reja dhe disa ngadalësime të reja në dialog, mbi të gjitha dhe në integrimin e komunitetit serb, ka shtuar Janić. Ai ka thënë se zgjedhjet do të mbahen derisa nuk pret që të ketë incidente, pasi sipas tij qeveria në Beograd është dakorduar me listën serbe dhe i ka inkurajuar ato që të mos të krijojnë asnjë lloj incidentesh dhe të lejojnë mbajtjen e zgjedhjeve, por që mos i konsistojnë ato ndërpërmjet presionit tek fakti ndërkombëtar.